E njërës, për shëndetje dhe mirë se u rikthye të kanalin tim. Atëherë, unë këtu po ju njoh me skincare-in tim. Në fakt, më kam pyetur kohët e fundit se çfarë ka ndodhur me fytyrën time dhe po ju tregoj. Këtu jam duke përdorur një mask që në fakt nuk është se ndodh shpesh që të përdor, por meqense e kisha e vendosa. Vendosa një mask për 15 minuta, më pas e kam hequr. Pjesën e mbetur e kam masazhuar deri në momentin që nuk kishte më, pra që e kishte përthithur lëkura. Më pas vazhdoj me një serum me hialuronik, ku është super hidratant. Të them të drejtën, është serumi im i parë që unë përdor edhe më ka super pëlqyer. E kam masazhuar, kam bërë masazh fytyrës disa herë. Unë zakonisht të serumin e përdor 4 pika në mëngjes dhe 4 pika në dark. Më pas vazhdojmë përsëri me një krem super hidratant që të mban për 24 orë, edhe ky është me hialuronik. Është bimor, ku të jep ndjesinë e shkëlqimit për gjithë ditën. Më pas vazhdojmë me një lip balm, këtë e kam marrë tek Primark, ku nuk është shumë i shtrenjtë, pra të gjitha produktet që unë përdor janë shumë ekonomike dhe janë shumë efikase. Më pas vazhdojmë me rimelin tim shekullor, ku nuk më ka zhgënjur, nuk e di edhe për sa vite nuk do më zhgënjej, shaka kjo. Është super i mirë, nuk e di, nuk ka një super furç. Unë qërpik kam, i kam goxha, do me thërni kam të rallë, por ato që kam i kam të gjatë. Dhe voila, jam gati për 5 minuta. Si me ndoni, jemi që jemi, po me ndoj të bëja një shëndetlime, që nëse jemi tani afër vitit të ri, dhe sa më shumë afrohet vitit të ri, mua më shumë vjen ajo shija e baklavas, o nuk jam e zonja kur të bërë baklava, dhe kështu që me ndova të bëjmë një shëndetlije. Atëherë kam marrë një tas, ku do bëjmë masën, gjithashtu kam marrë 5 kokravez, ku një të verë do t'a lem për në fund, ara, tu kam gjalp Shqiprie me një super shije. Gjithashtu është masa e gotës që unë do të përdorë. Kam marrë një gotë të vogël, jo një gotë shumë të madhe, sepse nuk dua që të bëj edhe shumë, dua të bëj pak. Gjithashtu kam marrë një bustin vanilje, gjithashtu kam marrë edhe një nga këto pudrat e pjekjes. Ndërsa për miell, unë përdorë këtë miellin tipo 00, do me thënë marrë një të thjesht fare që farë gjejt e hiperi, nuk është e i kushtoj shumë rëndësi, por me këto jam gjendur shumë mirë. Do vazhdojmë nga puna dhe do t'ja u tregoj se si procedoj unë, do me thënë. Kjo është një mënyrë e imja, se ka shumë mënyra dhe të gjitha sasit që unë kam përdorur apo ingredientet që unë kam përdorur do t'ja u le të shkruajtura ndoshta diku duke vazhduar videon. Vazhdojmë nga punë. Në këtë tasin këtu do të hedhim të bardhat e vezëve, ku një të verë do të alem për në fund si qëta, dhe do t'i rrahim me mikser më pas, duke parë procedurën dal nga dal.
Janë dhe përfundimi i shëndetlies. Ka dalë shumë e mirë, më vjen keq për ju që e shikoni dhe nuk mund të provoni. Është shumë super në shije. Shpresoj t'ju kemë ardhur disi në ndime me mënyrën që përdorun. Është super. Dhe tani njërës jam gati të paraqis 2 ide dizenjo përsa i përket punës time me thonjët. E gjithë video do jetë pothuajse me voice over, sepse nuk mund të bëja në të njëjtën kohë të shpjegoja edhe të veproja. Këtu me sa keni kuptuar, kam treguar panelat, kam treguar mënyrën se si kam vendosur, do me thënë tipsin, ndërkohë jam duke e bërë me matë, çdo lloj dizenjo unë përdor gjithmonë matë. Po ta vini re, këtu është bërë komplet matë. Më pas, ju tregoj ngjyrat që do të përdor për këtë dizenjo që është e zeza dhe e kuqa dhe me një pajisje të pikave, filloj dhe krijoj një formë lule me anë të pikave duke e sjell sa më të rrumbullakët. Ndërkohë në këtë tipsin do të bëj dy të tilla, do të bëj edhe një pak më poshtë për seri me pika dhe në formën e lules, pra në një formë të rrumbullakët. Janë ide të thjeshta ku mund të përdoren nga vajzat që kanë filluar dizenjot e para. Janë super super të lehta dhe besoj të gjatë vlefshme për t'ju treguar ose mënyrën se si mund të bëni lule. Dhe tani me një panel fare të holl, do t'ju tregoj se si t'i japim formën. Shkojmë diku në mes të pikës dhe bëjmë tërheqjen. Unë në fakt në momentin që kam bërë dizenjon kam qenë me tensionin shumë të ulët dhe duart po t'i vini re më dridheshin. Pjesën më të madhe e shikoja pothuajse në një të kuqe të kombinuar me një të verdh nga tensioni. Megjithatë, ja dola, do ta shikoni se çfarë rezultati kam dhënë në fund dhe sa bukur që duket. Vazhdojmë i tërheqim derisa ti përfundojmë. Më pas me të zezën krijojmë mezin e lules. Mund ta bëni me çfarëdo lloj kolori që të dëshironi, por unë mendova të kombinoja të zezën me të kuqen. E pjekim për 30 sekonda ose për 60 sekonda dhe këtu pasi ka përfunduar pjekja, fillojmë me bishtat dhe këtu duket qartë që unë nuk jam fare në formë sepse bishtat nuk janë, do me thënë, shumë të qartë. Kanë ato luhatjet e veta, por gjithsesi nuk ka problem se mund t'i regulojmë gjatë rrugës edhe nëse bëjmë gabime të vogla. Filloj bëj tërheqje ku mendoj të jenë si deg ose të shijen si deg të vogla që dalin nga lulet dhe më pas do të bëjmë disa si gjethe po me të zezë si petale. Dhe është shumë e rëndësishme që panelin ta kontrolloni për produktin që keni. Nëse keni tepër, mund t'ja hiqni. Pra e provoni të gishti juaj mbi thojin tuaj se çfarë pike do të lëshojnë. Nëse lëshon pikën që dëshironi ju, apo një pikë më të madhe, mund ta kaloni 2-3 herë mbi thua dhe më pas në dizenjon. Këtu e kam mbuluar plotësisht, por thjesht po bëja disa tërheqje që t'i jepja formën e duhur si një petale. Kam vazhduar ku kam parë të arsyeshme, do me thënë ku shikoja bosh lëqet edhe që mund t'i mbushja. Gjithashtu, doja t'ju kërkoja të gjitha vajzave që kanë ide, por nuk din nga t'ja nisin dhe duan një ndim, mund më shkruaj në Instagramin e punës dhe gjithashtu do të bëj për to dizenjot që dëshirojnë. Përsëri këtu vazhdoj me mbushjen e gjetheve. Shikoni se sa bukur që duket sa vjen edhe plotësohet thoi, në rastin ton tipsi, tërheqim, këtë tërheqje bëj unë pak fare sa më letë thjesht për t'i dhënë atë pjesën e majës. Tani do të bëj edhe petalen e fundit, ku shikoj që në fund ose në fillim të thojt ka një boshllëk dhe përpiqem ta mbush edhe atë, dhe do t'a pjekim për 30 deri në 60 sekonda varet nga lampa që ju keni. Mua më mjaftojnë vetëm 30 sekonda dhe ja ku jemi me përfundimin që jam përpjekur ta nxjerr nga të gjitha anët për ta treguar sa më mirë. Ktu ndërkohë po vazhdoj me dizenjon e dytë, po përpiqem të tregoj ngjyrën, është një super ngjyrë.
Dhe këtë moment e kam treguar të gjithë pa ndërprerje sepse doja të tregoja për sa i përket ngjyrës, që është shumë e plotë dhe me një kalim mund ta lini dhe shikoni se çfarë rezultati keni vetëm me një të kaluar. Nuk lë as shenja, nuk lë as vija. Besoj se do ta tregoj. Ja, është momenti që po i tregoj dhe shikoni se sa bukur që duket. Imagjinoni me një të dytë del akoma dhe më e plotë si ngjyrë, por me të parën duket shumë shumë e plotë. E pjek për 60 sekonda, vazhdoj përsëri me matë, gjithmonë me matë, asnjëherë mos harroni matin kur bëni dizenjo, sepse ju ndihmon shumë. E pjek për 30 sekonda, mati aq që ka nevojë. Dhe më pas, këtu do të tregoj ngjyrat që do të përdor. Do të përdor një xhic, ku do të bëj disa petale në formë ovale. Në rastin tim do të bëhen vetëm 3 petale, pra do të bëhet një gjysë lule. Bëj petalen e parë në formë ovale. Më pas, filloj me petalen e dytë. Këtu jam përpjekur që ta tregoj të gjithë dizenjën nga fillimi në fund për ta pasur iden sa më të qartë edhe më të lehtë. Janë gjëra shumë elementare, mund të bëhen shumë shumë thjesht, prandaj un kam filluar dhe kam nisur me diçka shumë elementare. Siç thash që nëse keni dëshirë për ndihmën time patjetër më dërgoni një dizenjo, çfarë keni dëshirë të shikoni, apo në qoftë se keni nevojë për sa i përket vendosjes së gjelit, apo doni një sekret tjetër, më shkruani si në YouTube, si në Instagram dhe patjetër që do të bëj video. Më pas e pjek për 30 sekonda dhe vazhdoj bëj konturin me të zezë. Këtu i jap formën lules. Filloj nga maja gjithmonë sepse aty lëshohet edhe më shumë produkt edhe maja gjithmonë ka nevoj pak më shumë produkt. Vazhdoj me petalen tjetër, me lulen tjetër dhe në mes gjithmonë i krijoj një CV për t'i dhënë atë hijen e petales originale. Besoj se ka filluar që të marri formën e lules. Vazhdoj me petalen e fundit. Do të pjekim për 30 sekonda. Këtu në fakt kisha filluar, por nuk kisha shtypur videon. Edhe këtu përsëri me pika, lëshoj një pikë dhe bëj tërheqjen. Dhe këto t'i bëj në formë petalesh. Tani do të kthej tipsin nga ana tjetër dhe në të njëjtën mënyrë do të bëj edhe mbushjen nga pjesa e majës. Po ju le ta shikoni me qetësi. Dhe këtu jemi në momentin që do të bëjmë qëndrën e lules. Fare mirë këtë mund të bëni me një gurë, thjesht i ngjisnim një gurë, por unë për mos të, në fakt ishte pak vonë për mua, dhe nxitova dhe vendosa shpejt e shpejt disa pika me të zezë, ku t'i jepi atë idenë e pjesës së mezit të lules. Por thash, fare mirë mund të bëni me kolore të tjera, mund të bëni me gura, mund të bëni me disa gura, jo vetëm me një gur, mund vendosni një gur të madhe dhe disa gura të vegjël. Më pas rreth e qark, dhe tani, këtu nuk e mbaj mend, okay, po vazhdoj, po bëj përsëri një mbushje tjetër, shumë lehtë, po ta vini re, shumë lehtë, shumë fine, asnjëherë peneli me shumë produkt e theksoj sepse nuk nxirrni një punë të bukur. Dhe më pas, në këto fijet që unë kam nxjerr, vendos disa pika përsëri me të zezë. Kjo ishte një ide që kisha unë, mund ta nxjerrni idenë tuaj si të doni ju në forma nga më të ndryshme. Dhe ja ku jemi me përfundimin e dizenjës së dytë, do ta pjekim përsëri për 60 sekonda dhe këtu përpiqem që të tregoj, do me thënë jam duke i ngjitur në thojin tim, dhe i tregoj se si do të dukeshin nëse do ishin të vendosur në duar.
Vendos dizenjon e dytë edhe kjo si ngjyrë super. Unë nuk e kam lënë shumë që të pishet edhe po të shikoni diku e kam bërë pak pis. Kaq ishte dhe do të shihemi tek video e ardhshme deri atëherë bashk. Miru pafshim. Mos harroni që të bëni subscribe. Ciao.